Muzeu etnografik në Kukës është vizituar nga qindra turistë gjatë sezonit turistik, kryesisht të huaj. Interesi I tyre është më I madh për kullën e qëndresës, që simbolizon vitin 1999, eksodin kosovar, por pavionet e muzeut, biodiversitetit, arkeologjisë, etnografisë dhe historisë, Ciceroni Liridon Cena, thotë se e prezantojnë mjaft mirë Kukësen. Patjetër për muzeun është mund themi tradita, dogët, zakonet, veshjet popullore, oda burrave. Ky kënd në pavionin e etnografisë e përshkruan gruan kuksiane me punimet artizanale që dikur kjo zonë dallohej. Përfaqëson gruan në sistemin komunist, mund themi atë gruan kuksiane që kishte një pasion të madh etnografinë. Dhe në periudhën e komuniste ju dha një hov pikërisht industrisë së etnografisë dhe artizanatit. Përmes aktiviteteve në ambientet e muzeut, po afrojnë edhe shkollat që nxënësit të mësojnë çfarë mbart brenda ky institucion. Që në festat e nëntorit shumica dërmuese jo vetëm të sistemit nënveçor ose të mesëm, por dhe parashkollorët vinë dhe vizitojnë muzeun. Në tre muajt e verës, muzeun etnografik në Kukës dhe kullën e qëndresës e vizituan mbi 1000 turist vendas dhe të huaj.